Zoran Zaev tha se lidhja social-demokrate e Maqedonisë nuk do të rritë duar kryq nëse partit në pushtet vendosin të shkojnë në zgjedhje më 24 prill pa pastrimin e listës zgjedhore dhe marrëveshjes për reforma në media. Zaev megjithatë nuk precizoi se çfarë masash do të ndërmarrin nëse pushteti insiston për mbajtjen e zgjedhjeve edhe pa opozitën. Zgjedhje më 24 prill nuk do të ketë dhe e dyta LSDM-ja është mjaft e fuqishme dhe vendosur se pas këtyre proceseve të hapura për e vërteta për Maqedoninë të mos jemi vetëm vëzhgues të partive qeveritare. Ne nuk e kemi në plan që në televizione të shikojmë zgjedhje të njëanshme të organizuar nga ana e qeverisë. Për të pasur zgjedhje, duhet të ketë zgjidhje dhe nuk mund vetëm partitë qeveritare të dalin në zgjedhje, por as ndërment nuk na bie, por as e mendojmë se mund të shkohet në zgjedhje të njëanshme, deklaroi Zoran Zaev, kryetari i LSDM-s. Për LSDM-n zgjedhje do të mbahen atëherë kur do të krijohen kushtet dhe për të njëjtat duhet të vendos Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Komisioni Shtetëror Zgjedhor është ajo që për herë të parë ka tre ekspertë të pavarur. Është pikrisht ajo që tregon një termin të saktë se kur do të përfundojë pastrimi i listave zgjedhore dhe në përputhje me ato do të mund që ta projektojmë ditën e zgjedhjeve. Por mos të harrojmë se gjendja e mediumeve duhet të zgjidhet dhe atë çka e kërkojmë është që të pranohet propozimi i bashkisë ndërkombëtare, çka është e vendosur në tavolin, theksoi Zoran Zaev. Për dallim nga qëndrimi i LSDM-s opozitare, partitë qeveritare përfshirë edhe Partinë Demokratike Shqiptare, insistojnë që zgjedhjet të mbahen më 24 prill, konform marrëveshjes së Përzhinos. Në tentim për të tejkaluar mos marrëveshjet mes pozitës dhe opozitës, në shkurt komisioneri për zgjerim Han do të qëndrojë në Shkup.